O profesor, se mos hutohemi. Ore the do rrëzojmë Ramën, do rrëzojmë Ramën. Ke humbur fare o burr. Po pra, ku do rrëzosh? Ku do rrëzosh o burr? Ne shpresat e shpresa i kemi. Po pra. Ke ty. Më ju shumë shpejt do shini shqiptarët e mi. A va shumë shpejt, shumë shpejt. Kur pra? Shumë, po shumë shpejt po të lënë këta. Ha. Unë sa do rrëzonja Ramën që vetë hap luftë me Iranin. Prandaj. Zelenski vetë të shkarkon atë ministrin e përbrendshëm. Po. Ai tjetri ë ai Po, ajo- që ata Ajo Serbia vetë na thot ç'a thot ande. E, u Po, ça tmerrshme. ça të bëjnë unë më përpara, një jam. Po normale. Po, Dy duar e dy kokë kam. Po pra ti një njeri je. Dy kokë. Dy po dy ka. Kështu që Dy kokë. shumë shpejt shqiptarët e mi. Profesor një dorë e madhe një kokë, një të kokë, një të kokë atje A më të se mirë. shumë shpejt. Hajde, po. po. Ty duar për një kokë i themi ne këtej nga Shqipëria. Po ai ka po e- Hed, hed. Kokë për i dur. Po mase e ka shpinë afër me inceneratorin ai edhe. Edhe, Aha. edhe sa të mbaronj unë këto të pushoj luftrat, Luftrat. të shpall edhe Argentinën kampione të botës. Se ti do shpallësh edhe? Ah, Po unë, Po mirë Argjentinën gjete shpallje Shqipërinë burr. Po, po pra. se unë nuk qesh kur qesh una që do fute Shqipëria, unë qesh në Poloni. Aha. Edhe ata futën Suedin në Europë, Suedin. në botënor. Çfarë lidhje ka po? Edhe, Ah, po po për të truar. edhe, Po si ishte këtu domethënë. Se vap, vap. Qy i hoqi kartonin e kuq ati Ballëgun. Balangunit, Aha. kurse unë e çova Argentinën në finale. Mora Xhanin, i thash, o Xhane, o moro, thaj, sa është italian, ai përgjigje ndryshe. Ai Gianni Infantili. E, që është president, i thash unë Tomaçoç Argentinën në finale. Ka she ber, thaj. Po. Edhe ai futi një arbitër O, arbitrar. o, edhe e profe, ma. lare sportin ore Ramën, o burr, se ke kaq kohë thot. Po, Prish pra. rrini veshur, po rrin veshur ne dhe vap tani. Shumë burr, shpesh plasëm. shqiptarët e mi. Po që malla. Hiqni vetëm rrobat e trasha. Ore kur Rrini do vesh. do biri Rama alla. Ramën o burr, se sytë e ju e kemi o burr. Ju mbajeni sytë e unë, Po unë për ty kam votuar deri tani. po unë s'kam marrë pjesë fotime. Po do të votojmë tash. Unë s'kam shëndet për të mira e gëzime. të Bless you Mr. Dane. Fjalë e vërtet. Urdhë. Bless you, bless you, po e thoshim atë. Ai të thot shëndet, ti ke drejt i përgjigjesh. Gazetari. Që të thot faleminderit Ore ty. kur do e hedhësh Ramën alla? Thot ku Jo, do thua mua. Po po ty pra ty pra. Gastari më pyet kur do e hedh Ramën, nuk kam drejt ti përgjigjem. Ja, përgjigju. Ashtu. Shumë shpejt shqiptari im i dashur. Beke unë të njoh. Aha. Ti je gastari përgatitur. Po të kap dosje, i kap Ti dosje. ke lënë studimet për inxhinieri për t'ju përkushtuar aktrimit dhe je një gastar i nderuar. Po lash për e Ka. Atëre, Ore, do e marri Trumpi si Maduro. mo je ftohur, mo ke pasur dritaren e avionit. O, o profe, o profe, Urdhë. është ajri i ndotur tu në Tirana, burr, tu alergji e gjallë është Pa. su Trumpi me erën Tu e është Ramës. Algjeri e gjallë, Gjeri. po ti Jo, mos e Algjeria, vrit Shqipëria. mendjen, se un kam një, më kanë sjellë një nga ato që pastron ajrin ata për 3000 euro. Yes. Më soll në pshes korendi, Pshes? i bleva unë të Pas ke tëra, hongër dhe ti i paguaj me keste. Shes, korrekt. Për si përshesh me kot. O profesor. Urdhë. E Ato imagjino. kapin 1632 baktere. Edhe i fusën brenda. Edhe ti Shesi dhe Trumpit më duket. O profesor, imagjino sa shumë ke punuar, s'ke kohë as kresh flokët. Un nuk kam kohë. E di si ke mbrapa si, tamam si plum. Po ç'ke me flokët aty ti më xheloze? Po, po, ti, Ço. O profe. Detaj femra urdhë. shumë. Hajde rrëzoj Ramën o burr shpejt e shpejt. o burr, Shumë tani. shpejt të dashur shqiptarët e mi. Ça datë e ça ore? Na jepi datë. Do mbëlly, Në orën. do mbëlly luftrat, Do mbëlly. do të shpall Argjentinën kampione bote. Oh, ja Qameti Korriku. i Edhe o bëre, të ka. shtunën o të mërkurën orën 3 Rama është i rrëzuar. Pa, është garant. përdhe, a? Është do ta përfshi për dhe. Mirë profesor, Pa faleminderit. suksese, po të presim, ha? Kur ishte Rrini veshur.